Agjencia Ndërkombëtare e Vlerësimit të Kreditit Moody's ka ndryshuar perspektivën e Shqipërisë në pozitive nga e qëndrueshme në rishikimin e fundit të publikuar në 19 prill 2024. Perspektiva pozitive pasqyron mundësinë e një skenari më të mirë fiskal se sa pritej, i cili mund të rezultojë në një përmirësim të qëndrueshëm të forcës fiskale të Shqipërisë. Agjencia deklaron se Shqipëria ruajti stabilitetin makroekonomik përmes tre goditjeve të një pasnjëshmi gjatë kohëve të fundit, e përfshirë në tërmetin e vitit 2019, pandeminë e COVID-19 dhe krizën energjetike të vitit 2022. Agjencia vlerëson se raporti i borxhit publik ndaj prodhimit të brendshëm bruto u kthye në një trajektore të qëndrueshme, e rënë kjo në vitin 2022, duke kompensuar plotësisht rritjen e borxhit përgjatë periudhës 2019-2021. Moody's pret që raporti i borxhit ndaj prodhimit të brendshëm bruto të ulet në 56.3% në vitin 2024 nga 59.2% në vitin 2023. Agjencia është e mendimit se rënja e borxhit pritet të nxitet nga reformat e vazhdueshme fiskale, përfshirë strategjinë afatmesme të ardhurave dhe përmirësimet në menaxhimin e investimeve publike. Ndikimi pozitiv i këtyre reformave mund të tejkalojë pritjet aktuale të agjencisë. Agjencia vlerëson se përmirësimi i konsiderueshëm i bilancit të llogarisë korrekte kohët e fundit pritet të jetë strukturor, me vetëm deficitet të vogla të parashikuara për vitet 2024-2025, të mbështetura nga bumi i turizmit dhe rritja e remitancave.